Athina u vesh kuqëzi me patriotë dhe simpatizantë të Partisë Socialiste për të pritur kryeministin e Shqipërisë. Edi Ramës ju dha mundësia që të fliste Greqisë për emigrantët shqiptarë si faktor europian në shtetin helen dhe jo si shërbëtor të kohës së vjetër. Ata do kuptojnë që unë nuk kam ardhur të takohem me shërbëtorët e tyre të dikurshëm. Po kam ardhur të çmallem me të zotët e barabartë të kësaj shtëpie. Me një fjalim të shkruar nga veta i, kryeministri Edi Rama përmendi jo vetëm vuajtjet e emigrantëve, por solli në kujtes edhe Çamërinë, edhe pse pa e përmendur me emër. Ligji i luftës nuk duhet të ekzistojë, por Edi Rama e di që për të zgjidhur, kjo nuk kërkon diplomaci të heshtur. Po si ka mundësi në mes dy shtetësh që kanë nënshtruar një traktat të ri miqësie, që janë bashkë në NATO, prej 15 vjetësh të mos jetë sfuqizuar akoma gjendja e luftës bashkë me pasojat e një ligji i lufte të 84 viteve më parë. Me shqiptarët përballë solli në Athinë edhe të drejta që gëzon në vendin tonë minoriteti grek. Nuk e përbendi me emrin Fredi Belerin, por e përfshiu në mesazhin që përcolli se në Shqipëri asgjë nuk të ndodh vetëm se je grek. E vërteta e madhe, jashtë fushës të vogël të lojrave politike me topin katror balkanik, është se asnjë hallë dhe asnjë problemi tyri nuk është i ndryshëm nga hallët dhe problemet e gjithë qytetarëve shqiptarë. Mungesa e komunikimit ndërmjet dy kryeministrave e detyroi Edi Ramën që t'i fliste Kiriako Mitsotakis nëpërmjet Naim Frashërit për t'i shtrirë dorën për bashkëpunim. I dashur Kiriakos, në vitin 1886, poeti ynë kombëtar Naim Frashëri shkruajti në greqisht vjershën e tij, Dëshira e vërtetë e shqiptarëve. Duam me të gjithë shinjët, slav dhe grek, të jetojmë në harmoni, në vlazrim, me rend dhe pashë të jetojmë. Letë mos bëhemi armiq e të mos zihemi. Mjaftojnë vuajt dhe shumta dhe tiranit që kemi kaluar, është kohë e mirëqenies, është kohë e liris, shumë të fala nga unë dhe shqiptarët e Greqisë. Me një përmbyllje të një formati One Man Show, Edi Rama u përkull në shenjë mirënjohje dhe emocionin ndaj shqiptarëve që ja bën këtë takim si vizitën më të bukur në Greqi, nga Athina për A2 CNN, Fiorella Beleshi.